Prokurorët federal në Shtetet e Bashkuara i kanë dhënë imunitet financierit kryesor të Donald Trump, Allen Weisselberg, për hetimin e pagesave të fshehta për dy gratë të cilat pretendonin se kishin patur marrëdhënie me presidentin amerikan. Imuniteti nga prokurorët federal konsiston në dhënien e informacionit rrethish avokatit personal të Trump, Michael Cohen. Weisselberg ishte thirrur muajin e kaluar për të dëshmuar si pjesë e hetimeve penale për ish avokatin e presidentit Trump. Ndërkohë të martën, Michael Cohen u shpallfajtor për 8 akuza mbi mashtrimet financiare. Ai pranoi në gjykatë se kishte mbajtur të fshehtë një informacion që do ta dëmtonte Donald Trump gjatë fushatës presidenciale.